Maria Time. Vejo-me a pergelelho cruito. Vejo-me a pergelelho cruito e a tímet, sabob que prejdofia flioco. Estudai a etxer de mexer para que tenha zimen. Pode-se ela mexer a zote de chove de bita. Bi família na titã de arsma, lhe bi creta ta. Bi creta ta që e morin shamu dhe pasojnë atë. Me e për ullë. Me e për ullë, me për buzë jetimin i bjen me i dalë zotit kunder. E kush i dalë zotit kunder, ka dalë kunder vëtë vetës. Me e dashtë, me nderue, me ndihmu jetimin. I bjen që ti e me Zotin. E Zoti, Zoti nuk të humë kur. Nëse një dirham një epje timi dhije që ke investu në këtë botë, po dhe në botën tjetër. Nuk të ka shku e hoqë, po ka më të këthy. Ka më të këthy e ka më të shumë fishue, pa dyshimë. Fjale e tim, nuk është fjale gjuhës sonë. Ne i themi bonjak. Fjale e tim është fjale në gjuhën e banorëve të parajsës e pafundme. Gjuhë ati i vendit e përheshme ku jetim nuk do të ketë ma. Ku vdekje nuk do të ketë ma. Kulumëturia është e përhershme. E vuajtja nuk do të ekzistoj ma. Jetimin e jetën e kësaj bote ka nevoj për një fjallë të mirë. Për një mbështetje. Për një dorë që e përgëdhel. Për një dorë që e përgëdhel edhe pse nuk e ka prezencin që ja jep ngrohtësinë e prindve. Largimi i prindve nga jeta e kësaj bote është të dhimbje që ilaçi nuk i gjindet. Ilaçi i vetëm për dhimbjen e jetimit është bashkimi me ta. Bashkimi me madh dashtit e vetë. Në këtë botë ajo është e pamundur. Sa kënaqësi ndjen fëmia kur e merr një notë mirë në shkollë dhe kur kthehet në shtëpi thot babës e nanës e mora një 5. Ata i thonë. O të lumet na. E jetimi krejt të sene i shej i një. Zemra flak i kalët. E paramendon që shkish mujt me kon jetë e vetë. Që shkish mujt me kon jetë e vetë, si kur ti kish pas prindet gjallë. Po edhe ti o vla, e ti o i motër, edhe pse nuk je fmi. Edhe ti thu, që është s'ke nana e baba, më më pasë ku kam ecë. Ku jam e ku kam rri. Kur ndron jetë prindit qatë zemra. Piklimi është i madhë. Me mbetje tim është si me të fikë zjarin ngricën më të madhe, e mos me mujt me gjetë vend ku me unë zetë. Ngrohtësia prindërore është ngrohtësi që nuk zavendësohet.
Pa te gjithmonë është dimër. Është acar. Zoti mallëneshëm e do jetimin. Ai ka urnu me respektu jetimin, mës mi a hangër hakun. Mës me per uli, mës me per buz. E ti o vla, e ti o motër, që jetima ti shetë gjdo ditë. I shetë gjdo ditë për vujtën, a e ke në gjitë dorën në iherë. A e ke pyjtë jetimin që shpotecin mësimet. A ki nevoj për diçka. Ti ndoshta nuk je jetim, por mundesh me vdekë. Mundesh me vdekje fëmija jëtë me mbetje tim. E nëse në kve ka krahën tëndë, krahu i dikujt kam ju dashtë. Vendose fëmijen tanë vendin e ti. Në gjallë e zemrën. Sa herë jemi ndu për këto që i thashë. A jemi ndu në herë, e nëse po atër dhije që zemra jotë është gjallë. Ka njerës që e përbuzin jetimin. Ka prej tyne që dhe haku një hajnë. Ka njerëz që jetojnë prej toka tjetimbe, e që pa haku a kanë marë, kanë dërtu palatën to, e që kur hajri nuk kanë mja opa, qysh. Po ata nuk e kujtojnë vujtjen e jetimit, nuk e kujtojnë lotin, nuk e kujtojnë vajnë e jetimit për nane, për babë. Mjerë për ata njerës. Dikush e ka marrë me rrit një jetim. Me rrit një jetim e mja morë tokën. E kalon pa kur gjo. E ban këtë pun me arsytimin se e ka rrit. Pobre po, e ke rrit. Pa me tokën e ti e gjete me pagu hargjive të rritje se jetimit, a? Rete. Ani, rete. Po mos ja ha hakun. Mos ja ha hakun se Zoti merr hak për jetimin. Beso, Zoti merr hak për ta. Ti me këto veprime po i shpall luftë Zotit. Po menon që fitona, a? Nuk fitohet e luft. Nuk fitohet e luft, o njeri. Ti o vla, ti o i motër që nje jetima, e që kanë nevojt qoftë dhe për një fjallë të mirë, thuaja. Thuaja e për gdhele. Jepi mundësi për diçka të mirë. Qelja derën se Zotit i qelë dyrët e të mirave. Poli botë. Poli mirë. Ndreqja ditë. Ndreqja natë.
e në mojsh, në mojsh në drashjala jetë. Në drashjala jetë nëse Zotë i kamë të ndreqë dynjane a hejretë. Mos falë. Mos falë me jetimin gjana që e bajnë me undje keqë, e me undje në sikletë. Mos i kalzo jetimit që shjet e uknoqë me babë e me nanë, e që shjet e ushetit, e që shpët blenjë gjithë shka. Mos mësh me i një mu, mos mësh me i një mu bili zemrë, mos ja the. Mos ja the se bëllë thyme e ka. Kujdes o njeri. Kujdes se nuk i dihet cilat vepra përcaktojnë drejtën tonë para Zotit të mallëndeshëm. Jep i zorë banoj mirë me krejt. Po me jetimin. Me jetimin banu dhe maj mirë. Babe nanë. Babe nanë nuk të bëhat kërkush. Ta keni prej kur je bëhat me ditë. E ti. Ti babe nanë nuk i bëhat jetimit po bile. Bile mundo me ndi malin e ti. Mundo me kuptu vujtje në ti. Mundo një pik dashnije mi avan. E nëse, nëse s'mund në shkaq me ban për to, bile, bile më sja the zemrën. O njeri. O njeri kujdes me haku në jetimit. Mos prek aty. Mos prek aty se Zotja ak mirët për ta. Po e për sëris. Zotja i malneshëm ak mirët për ta. Duaj. Duaj e jetimin Zotit dasht. Duaj e jetimin o njerih.